Ju përshëndes shikues të ekranit të Premium Channel, ja ku jemi së bashku me ofertën e ditës në dritaren tonë të komunikimit, ku ju njiheni me resortet më në zëtë momentit, dhe ne si gjithmonë ju prezentojmë destinacionet më të mira se ku mund të kaloni pushimet tuaja. Sot do të udhëtojmë drejt malit të zi dhe në fakt do të vizitojmë një prej resorteve I cili konsiderohet si resorti më I mirë me pesë yje në malin e zi. I vendosur pikërisht në gjirin e Lustikës dhe në fakt ka marrë disi emrin e ti. Do të vizitojmë dhe Chedi Lustica Bay, një nga resortet më të mirë të kësaj zone I pozicionuar në zonën e Tivatit. Është një nga zonat e cila mund të quhet se është e bekuar nga natyra për shkak të gjitha bukurive natyrore që ka dhe ofron për të gjithë pushuesit e saj. Jo vetëm sa I takon brenda resortit, por edhe jashtë. Tivati është konsideruar si një nga zonat më të bukura të malit të zi, kjo për shkak se mirëpret me jahte nga anën mbambota në gjirin e tij, por njëkohësisht është në një qytet antik I cili duket sikur të kthem pas në kohë dhe të jep atë ndjesinë e shëtitjeve të bukura të pasdites, por njëkohësisht edhe të mëngjeseve herët. Sikurse e shihni në letë, kjo do të jetë pamje që do t'ju shoqëroj për gjatë gjithë ditës në rast se do doni të shpenzoni më shumë kohë jashtë resortit. Por jam e sigurt se edhe The Chedi Lustica Bay do marr vëmendjen tuaj 100%. Sikurse e thash, është një nga resortet I cili konsiderohet si resorti më I mirë me pesë yje I zonës, me 111 dhoma dhe suita, të cilat ofrojnë akomodime të ndryshme për secilin kategori pushuesi. Si për ata që zgjedhin të pushojnë çift dhe duan të largohen pak nga monotonia e përditshmërisë, por edhe për ata të cilët zgjedhin të pushojnë së bashku me familjen e tyre. Të gjitha dhomat janë të bollshme, ofrojnë kushte bashkohore dhe dalje në balkon, të cilat sjellin një pamje fantastike të këtij xhiri. Gjithashtu, më pas do të keni mundësinë që të zbresni poshtë në hol dhe të shijoni të gjitha trajtimet e një resorti me pesë yje dhe të gjithë luksin që ky vend ofron. Do të shijoni kulinarinë fantastike tradicionale të zonës, por jo vetëm, do të degustoni një shumëllojshmëri ushqimesh dhe pijesh. Do të jetë një eksperiencë unike kjo në fakt e kulinarisë, sepse The Chedi Lustica Bay njihet për kuzhinën e saj fantastike, të përgatitur nga shefat e kuzhinës, të cilat nuk sjellin vetëm pjata shumë të shijshme, por edhe estetikisht shumë të bukura. Kështu që për të gjithë ata që janë të apasionuar marrëzisht mbas kulinarisht, jam e sigurt që kjo do të jetë një eksperiencë e paharrueshme. Duke qenë se është një resort me pesë yje dhe ndodhet shumë pranë bregdetit, atëherë do të ketë një shumëllojshmëri aktivitetesh për të shijuar. Duke nisur kështu nga xhirot me kajak, zhytjet në det për të gjithë ata që duan të testojnë disi të ftohtin dhe duan të provojnë edhe ujin e detit. Do keni mundësinë që të shijoni një xhiro me varg, të bëni yoga, duke qenë se është një vend I cili ofron një qetësi të jashtëzakonshme, apo të luani golf në fushën e golfit që ndodhet pikërisht në këtë resort. Kështu pazitë tuaja nuk do të jenë as edhe një moment monotone, përkundrazi do të ketë një shumëllojshmëri zgjedhjesh që I përket secilit për jush në varësi të dëshirës që do të keni për të shpenzuar energji për gjatë pasditëve tuaja. Dhe menjëherë për të relaksuar më pas, nëse ndjeni që do të harxhoni shumë energji, është zona e spa e cila ju mikpret për të kaluar momente të qetësisë maksimale. Duke shijuar kështu dhomat me avull, duke shijuar zonat e masazhit për të trajtuar disi trupin dhe për të shijuar pse jo pa kohën në çift, por edhe trajtime të ndryshme estetike për të gjitha zonjat dhe zonjushat që duan të llastojnë veten. Dhe ku më mirë se sa në një resort ku lukse në fakt ndërthuret më së miri me qetësinë dhe relaksin që I jep secilit prej pushuesve të saj. Madje dhe turistin dhe pushuesin më kapricios të mundshëm. Ofron një shumëllojshmëri zgjedhjesh në çdo sektor me të cilin operon. Dhe jam e sigurt që secili për jush do të kalojë pushimet ashtu sikurse I meriton dhe do të largohet me shijen më të mirë nga Tivati dhe pikërisht nga Chedi Lustica Bay. Por tani ku ju lëmë në shoqërinë e insertit, të njiheni edhe më në detaje me këtë resort dhe më pas do të rikthehemi sërish bashkë në studio për të njohur me ofertën të cilën e përfitoni sot këtë paketë pushimesh fantastike pikërisht në këtë resort. The Chedi Lustica Bay Hotel konsiderohet si hoteli më I mirë luksoz me 5 yje në Malin e Zi. Ky hotel ju mirëpret për të çlodhur mes luksit dhe kushteve bashkohore si në asnjë vend tjetër. Me dhoma elegante, plot dritë dhe të bollshme, secili prej jush do të ndjehet si në shtëpi. Janë plot 111 dhoma dhe suita, dy restorante dhe dy bare që do t'ju mirëpresin për të shijuar pushimet e ëndrave. Resort gjithashtu krenohet edhe fal vendodhjes së tij në gjirin Lustica pranë Tivatit. Një nga zonat më të bukura turistike, plot jetë dhe bukuri natyrore, ku do të shijoni shëtitjet më të bukura të mëngjesit ose të pasdites. Autenticiteti I këtij resorti
ofron një eksperiencë ndryshe për secilin pushues, duke nisur nga arkitektura e rafinuar deri tek ruajtja e privatësisë për secilin nga mysafirët. Dhomat dhe suitat luksoze mishrojnë elegancën mesdhetare, si dhe ofrojnë pamje përallore të detit për një qëndrim sa më luksoz. Në këtë hotel, do të keni mundësi që të degustoni dhe lloje të ndryshme verërash me origjinë franceze ose italiane, duke shijuar një nga eksperiencat më të bukura për të gjithë ata që janë të apasionuar pas tyre, por edhe pas ushqimit. Duke qenë se gjiri i Chedi Lustica është i rrethuar nga natyra me ullishte, plazhet e egra dhe pamje manitëse, ekziston një listë gjatë aktivitetesh për të zgjedhur, si çiklizëm, shëtitje me kajak, yoga, lundrim apo zhytje në det, një ndeshje golfi e shumë të tjera. Ky është koncepti që Chedi Lustica ofron për të manifestuar me secilin prej mysafirëve të saj bukurinë që natyra i ka falur këtë gatishulli. Chedi Lustica është vendi ideal për të kaluar pushime argëtuese së bashku me familjen, por edhe për çiftet që duan të largohen disi nga monotonia e së përditshmes dhe duan të përjetojnë një eksperiencë ndryshe dhe të paharrueshme. E pa diskutim, në zonën e Tivatit, Chedi Lustica bën diferencën. Jemi rikthyer sërish bashkë në studio pasi keni ndjekur insertin dhe jeni njohur edhe më në detaje sa i takon dhe Chedi Lustica Bay dhe jam e sigurt që mezi po prisni që të shkoni me pushime. Tani më ka mbetur vetëm t'ju njoh me paketën të cilën e përfitoni këtë ofertë fantastike. Do të jetë 49 euro nata me mëngjes të përfshirë për person për të gjithë ata që janë të interesuar të vizitojnë këtë vend dhe të kalojnë kështu pushimet e tyre të ëndrave. Ju tani më format e komunikimit se si mund ta bëni tuaj këtë paketë i dini në numrin e telefonit 069 70 13 1 ose duke kontaktuar me çdo agjenci VAS member në mënyrë që agjentët e turizmit ju ndihmojnë dhe t'ju vinë në ndihmë duke hequr kështu çdo dyshim që mund keni sa i takon këtij resorti dhe duke ju dhënë çdo përgjigje të mundshme për secilën nga pyetjet tuaja. Dhe jam e sigurt që The Chedi Lustica Bay do t'i bëj pushimet tuaja të paharrueshme dhe për t'u larguar kështu me një shije shumë të mirë nga Malizi dhe për t'u lënë me dëshirën për t'u rikthyer sërish më pas sapo të mundeni. Kështu kemi mbërritur në fund me ofertën për ditën e sotme. Do të shihemi sërish me ofertën e radhës në një tjetër episod për të njohur me një tjetër resort dhe një tjetër destinacion. Deri atëherë, kalofshi mirë.